să prezi mi la să se bașa, nu vrei să skater kontra pass in it show me second out med en bite knuckle side apo yo dementore arsle default jakob igen där skickar jag apo små på side där ställer vi in i bara till försvar med lönt igen tredje på en favor till skader så lönt passar fram situation är det bara bara skuza arsle with speed där så det finns ett med jet kan med sen Campeza Vestan Pioni, o sorriso! Campeão deste cavalo de Doriti, na mãe vem para na campeã e aí na que ele disse que o Doriti dos Gano Rudi de Toti. Amore, sua chora! Gene, eliminim Dione! Pelo Vestan Pedori, o gol da agressivo, escolha de volta. Montou de bomba para o Lirians, para o Stens, para um de Tietra. Pedori. Një kontër të ka eksperiencën në ka i ke i full i qëpil dhe pozitan të vijet dhe të në buku ljojnë i tajtë të parë eliminohet Amërë e tash është kontër Dioni që vese ka një njën edhe hapa ka bo e dalë një shumë të kontrolohet njën e njërë duke dalë nuk ka shumë pluma ashtë të shkua jo ka Dioni vjen edhe një të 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 Dioni i ka Fek shapë është sali që në të mdojnë e tash kjo është i ka kuja visu në pove dhe ema që pojmojnë që shumë është të një po shumë ahire të një kuja Dementor, happy night, një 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 po arë një të sish po do në kema një në po të emë një kjo tjetër të po dhe i mërë që e një në një të alë mërë një të një po të një po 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 Vjen eliminimin nga Bledari tash në erën nën edhe Cali është i gatshëm për çdo rast e skuza KBT-ja e ti kundër Debos e vazhdimshme në B Debo kësa rrëdhe ka me jep duel Cali në tërku Kali me në bëndjo amërën edhe Dioni eksekutohet nga Cali Erioni s'ka pështim veç vonim Uza me headshot Luis Pierce Bledari të shojë Vjen flash Oooo qëfar timingu Ajo Ati time pick Ka me ik tash një avitit e skuza s'ka qave pashku me bon terqa, bon Ebe, po bukët që ka më të më përmu fat në tina Bledari me këtë jetë në rem Po skuza shumë dhej Por koha Nuk është miku më i mirë i skuza s'ka të tepa dhe njëherë Bledari më të lujtë qysh dhe se kjo rëmë Po është pak është një përmëndu Po, për skuadra e Lëvjen, që që në Lëvjen E të tikë mishë pozitron për është një kualitet në ritarve të Bona i mazhi, hajperi, mavrëse Hajperi dhe fanë, që janë dalë, këtë në me dytën Një për të tre, vjene e tini, hajperi, që që në konflikt Skuadra këta është e përë është Së stash është të vetëm, njej Bash, edhe një ullë frikë vizlo, përshin në nafërrejt Përshin, hajna në bomba Kejna të shkën, kejt e din, kush orë së din që në nafë Së në këna më Në ullë frikë vizlo Vesh t'ing një bash Kare Sa në këna të vëtë një Së në këtë një Së në këtë një Sojnë një gotë, e në shkuar përshuinë Një e për gotë, po përse të gjionë të I ka shumë është ajperi për të parë, 30 vjen nga Rosoneri Dementorin e dinajnë, e dimenën të parën Në gjithë vjen shkinë të të tërmën e gjallë Por, ka presi janë, krapini me tektaja Për i shortin e të dëndare, është pëtën bakitarët e ti të dëndare Eksekutot nga Rosoneri, po, cali në drejt i shpejt është pa kaze, ka një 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 dashë, një kumë të tre Për në po të shumë të mështirë, një një vazjo është debo Që gjithë një lirë punët e lejlë Mojte vazin gjallë ende, por ka me qimë vështirë Krabeni, hyrë në City, po të duhe funksionon Por nuk e respektuar për ka të tokë Fane të vendurë Edhe rikpej në nga të dyme dhe Po peshur me i shtimë është në pozitëm i kontra një gol Dhe kërë të vendurë i kam rime i një muhe që të një mërinë në sebe Ta shpyt që është gullito, a ka me prikë të kalaj në lombut Që është... Bravo! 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 Kali e bërë të tokë të Dementorin gana tjetër, po e shumë që është të e pritat, po është shumë sa do t'i vjen. Kontrollon atë cepin e Snake, shfar eliminimi,
në racionerin e kata është ndonë një pjesajtit por me një herë mujnë me u kundërbërgjit Dementuri pas ka të gjit edhe Krabenin presjoni është është pa dëshim në Heroes e patën lojnë dorë me numër titare 5-3 nuk vendonë sa të e fare me rëziku e shojnë edhe disciplinën e Dementorit e Gullito për e kërkanë përqojnë ma do të gjejo Dementorit gjenë edhe tretin Makaze vendosë me shikut majtën gjenë atë eliminim 2-2 gjysë ma kohës vesh ka përfundu i nevujtët të me gjitë një eliminim që me ka bubën dhe një tarë dhe tarë Timingu i ti! Makaze, edhe me të revolje ka me qenë rëzlekshme. Jako vjen eksekutimit tash në bë. Makaze është i pa që eliminohet, Hajperi eksekuton Guliton. Krabeni po një, po i vi ma shumë se ka është, po jo, Hajperi edhe Debo. Tërgon bëjtë në bë, por është të shoti i Debo, që e dalën atë edhe Hajperi në kuadrot në këtë luft, eliminohet Rosoneri. Qeberi, pak sa i hutua se shka ndodhi. Qysh në eliminohet ka shpejt. Edhe vjen Smoku që ja blokon pamin e për njëtën edhe matë shirë për skuadrën e Heroes. Dhe Granada vjen, në shumë e mirë, Debo, shumë imprete gjeni shoti në Krabenin, asë një eliminim nuk po gjeni të skuadra e Heroes, është Gullito, jave Serberi, Gullito, okej, vjen një eliminim në Dementorin, por i vynë shumë, ma shumë se ka që është Debo, i para atu shumë, është të purë që t'ka në barën, në bimejnë e gjeni edhe eliminimin e fundit të Debo. Apple AB, nga ekipa Heroes në bitë të qietë, vjen një smak në Emain. Përshojmë që pozita ekipës Hero nuk është më e mira, por edhe nuk kanë info, nuk dinë se ku janë të vazhdu ekipa e Lerians, vjenë Smoke on Heaven, Cerberi ka jep informat, a do të vjenë elimimin me granat, po për ka e në të punë ekipa Heroes, vjenë elimimin nga Cali, kam bet Gullito edhe Krabeni, gjenat eliminim Hajperi, vetëm edhe një eliminim i nevojitet, e gjenë edhe atë eliminim, Illyrians! Equipa, chegou na perfeição em Kosovo!